I përmendi të ëmën e ndjerë, Rama i përgjigjet ashpër Berishës. Kryeministri Edi Rama ka patur një reagim zemërimi ndaj ish-kryeministrit Berisha, pas një mesazhi që ky i fundit i kishte dërguar në studion televizive. Ka marrë fund fare, ka filluar të flasë për Anetën si e nveri për Anen. Nëse ka kuraj të përballet me kryetarin opozitës, shkruan te Berisha në një mesazh që kishte dërguar tek drejtuesi i emisionit për paraqitjen e kryeministrit. Rama e ka cilësuar një mjerim mesazhin e Berishës për nënën e tij që nuk jeton. Ça t'i them un atij që flet për nënën time të vdekur? Është një kokra e mjerimit. Ai mesazh është kokra e mjerimit, tha kryeministri.